Të tjera viktima të shkaktuara nga dhuna e regjimit të presidentit Bashar al-Assad në Siri. Të paktën 73 persona gjetën vdekjen gjatë SHN-s, gjatë shtypjes së protestave të civilve, por edhe në përleshjet me sushtarve besnik dhe atyre që dezertuan dhe nuk pranuan të përfshiheshin në aktet e dhunës kundër popullsisë. Observatori Sirian për të drejtat e njeriut, një organizatë e opozitës në mërgi me Seli në Britani, denoncoi dhunën brutale. 34 prej viktimave ishin ushtarë që u përleshën me tradhtarët, ndërsa 27 ishin civil, mes të cilëve edhe 3 të mitur. Shumica e viktimave ishin nga qyteti Deras, ku nisën revoltat në mesin e muajit mars. Gjatorve të natës u sulmua edhe ambasada jordaneze në kryeqytetin Damask, pasi mbreti Abdullah i Jordanisë dënoi publikisht aktet e dhunës, duke u bërë lideri i parë arab që kërkon dorëheqjen e Assad. Mbështetës të regjimit të presidentit mbërritën deri në oborin e selis diplomatike ku hoqën flamurin jordanez dhe vendosën atë të lëvizjes shiite libaneze Hezbollah. Forcat siriane të sigurisë ndërhyjnë duke mos lejuar turmën të hynte në brendësi të ndërtesës. Shumë lider arab kanë dënuar dhunën e ushtruar ndaj protestuesve në Siri, ndërsa Liga Arabe votoi të shtunën për pezullimin e Sirisë nga aktivitetet e saj deri në ndaljen e represionit dhe nisjen e dialogut me opozitën. 3500 persona sipas OKB-s kanë gjetur vdekjen që nga nisja e protestave, por autoritetet siriane bëjnë përgjegjëse për dhunën, bandat e armatosura dhe militantët.